Me rastin e 18 vjetorit të themelimit të Universitetit Shtetëror të Tetovës, një delegacion i universitetit, i kryesuar nga rektori profesor Dr. Vullnet Ahmeti, vizitoi familjen e dëshmorit të arsimit Abdulselam Eminit dhe bëri omazhet e bustit dëshmorit në afërsi të Fakultetit të Arteve në Reqicë së Vogël. Ne shënojmë 18 vjetorin e fillimit të ligjëratave të para në Universitetin e Tetovës, por njëkohësisht edhe përkujtojmë dëshmorin e arsimit Abdulselam Eminit. Pra kjo është një dëshmi se gjaku i këtij pishtari nuk shkoi kot, sepse ne sot kemi një universitet ku studiojnë mijëra studentë nga të gjitha trojet shqiptare, u shpreh rektori i Universitetit Vullnet Ahmeti. Jemi para bustit të herojt ton kombëtar Abdulselam Emini, që dha jetën për themelimin e Universitetit Shtetëror të Tetovës. Lavdi i qoftë Abdulselam Eminit, që dha jetën për themelimin e universitetit tonë, lavdi u qoftë gjithë dëshmorëve të kombit që e kanë dhënë më të shtrenjtën që ne sot ta materializojmë veprën e tyre, ta ngrisim institucionin tonë të shenjtë, tempullin e dijes, ku ne edhe jemi punëtor të atij institucioni. Andaj gjithë stafit të Universitetit Shtetëror të Tetovës, administratës Universitetit Shtetëror të Tetovës, ju kisha apeluar se amanetin e dëshmorëve duhet ta çojmë deri në fund, që ky tempull i dijes, siç është universiteti jonë, të ngritet në një piedestal më të lartë të standardeve evropiane. Lavdi gjithë dëshmorëve. Më 17 shkurt të vitit 1995, atëherë kur në thundrën e ekurt policore filluan ligjëratat e para në Universitetin e Tetovës, pikërisht në këtë datë ra edhe dëshmori i arsimit shqip Abdulselam Emini. Pas 18 vitesh, djali i dëshmorit Besir Emini ndjehet krenar për baban e tij. Po, ne ndjena krenar që sot bëhet nderimi i babait tim dhe ndjena shumë krenar kur e shoh në universitetin se zhvillohet dhe përparon si në të gjitha fushat. Pra ndjena shumë krenar. Dhe i falenderojmë stafit të universitetit, i cili na bani vizitë edhe te shtëpia dhe bani këtu vizitën te busti Vukurorët e Lulës. Pra falenderojmë gjithë dhe ata të cilët kanë dhënë kontribut. Aktivitetet për shënimin e 18 vjetorit të themelimit të Universitetit Shtetëror të Tetovës vazhduan me një akademi solemne në qendrën kulturore në Tetovë.